Kur krijohet projekti i ri, Visual Studio e krijon një kornizë themelore. Kjo pjesa këtu janë namespace-at, apo shqip hapësirat e emrave që përdoren nga programi ynë. Ndërsa kjo këtu është namespace-i i programit ton. Pra është, kjo e përdoren në njëjtë si kurse projekti. Namespace-at janë thjesht grupet e emrave që përdoren për me i nda emnat e një projekti nga emnat e një projekti tjetër, që mos me u përzi. Pasaj kemi klasën, klas program, pra është një klas, është programi që ekzekutohet dhe është metoda main e cila është e para që ekzekutohet kur niset programi. Programi që do të shkruajmë do t'i ketë disa hapa, pra së pari do t'a pyes përdorusin për një temperaturë të Fahrenheitit, në Fahrenheit, pastaj e merr vlerën nga përdorusi, që ato që e shkruan, pastaj kryen veprimet e shndrimit apo të konvertimit të temperaturës në Celsius, dhe në fund e qet jashtë apo e afishon temperaturën në Celsius. Këtë program e shkruajmë brenda metodës main, pra këtu e fillojmë kodin. Fillojmë me një ndryshore double temperatura në Fahrenheit. Edhe një ndryshore temperatura Celsius. Këto janë vetëm deklarime të ndryshoreve. Janë ndryshore të tipit double, që do më thonë se kanë mundën me majtë numra me presje decimale. Pastaj console pick a write line. Mësoj za shkruaje temperaturën në Fahrenheit. Përshifni këtu me të kuqe Visual Studio po na tregon se diçka po mungon. Dhe kur afroj mausin, po na tregon se mungon pikpresja. Në fund të çdo rreshti brenda metodës main duhet me pas pikpresje. Ky urdhër console.writelines thjesht e çet që tekst në jashtë programit, pra do ta shohim kur ta ekzekutojmë. Tash po i shkruajmë disa rreshta komend, pra merre hyrjen nga përdoruesi, shndërroje në double dhe ruaje te ndryshorja temp f. Pra, me console pick read line ne e lexojmë hyrjen nga përdorusi. Mirë, po hyrja është tekstuale, pra është si string dhe së pari do të më kthy në double, pra këtu do të themi ne convert pick to double. Këto ta fusim në klapa. Pra, merë hyrjen nga përdoruesi, ktheje në double dhe qëtë vlerë ruaje në ndryshoren temp f. Unë e shkrujta me qëllim kështu për me shpjegu më mirë, ju mundet një drejt me shkru këtë resht të kodit, i cili pra e merë hyrjen, e kthem double dhe e runë në ndryshoren temp f. Tash duhet ta shndrojmë në Celsius këta. Temperatura c. Formula për shndrojmë është kjo, pra temperaturës në Fahrenheit ja heqim 32 grad, e shumëzojmë me 5 dhe e pjestojmë me 9.
Në disa programe preferohet që mjashtu edhe .0, këtë një double doj, që të dihet sakt se po punoj me double-a, që pjestimit bëhet si duhet. Dhe në fund, tregoj përdoruesit. Me console.writeLine ne shkruajmë një resht temperatura në Celsius është plus temp c. Dhe në fund mbaje dritaren hapur deri sa përdoruesi të klikoj diku. Pra ndo një tast. console.readKey. Sepse nëse nuk e shtojmë këtë resht, programi ekzekutohet dhe mbyllet me njerë dhe nuk e shohim se çka ka ndosur. Dhe me këtë e kemi kry programin. Ne mund të ekzekutojmë thjesht duke kliku këtë butonin Start. Shifni këtë yllin këtu, do më thonë programin nuk është rrujt ende. Është praktike e mirë me të rrus këtë ikonën Save All për mi rrujt të gjitha fajlat e hapur. Po dhe nëse nuk e trusim, këj starti i run, e kompajlon programin dhe e ekzekuton. Pra në kushtin që nuk ka gabime sintaksore, programi kompajlohet apo bëhet build dhe ekzekutohet dhe kjo është programi që përna ekzekutohet tash realisht. Po në sa shkruaj e temperaturën në Fahrenheit. Pra kjo resht i kodit këtu. Po në e qetë këtë pjesë këto, ne përshkujmë për shembull 50, tash po thotë temperatura në Celsius është, pra e ka kry logaritjen, temperatura në Celsius është 10, po e shenje ka në gjitë tekstin 10, sepse ne nuk e kemi shkru një hapsir këto. Ne mund të ndalim programin me stop dhe të ashtojmë hapsirën këto dhe prapë të testojmë. Bashkuaj temperaturën në Fahrenheit, për shembull 50, temperatura në Celsius është 10. Kjo që programi po na pret neve derisa të klikojmë ndonjë tast është për shkak të këtij rreshti këtu. Nëse nuk është ky rreshti këtu, programi ekzekutohet dhe mbyllet shpejt dhe ne nuk e shohim se çka po ndodh. Prandaj është ky rreshti këtu.